Përshëndetje të shikues të nderuar. Jeni edhe me një edicion të emisionit Në Fokus, ku ftojmë personalitete publike për të diskutuar rreth zhvillimeve të fundit politike në vend. Sonte do të bisedojmë me një ndër analistët dhe publicistët që me ëndje lexohen, dëgjohen dhe komentohen në ngjellin shqiptar, zotin Kim Mehmeti. Thash, lexohen, dëgjohen dhe komentohen me ëndje përveç përfaqësuesve të partive politike. Zotë Kim Mehmeti, mirëseverdhje. Mirëseverdhje. Zotë Kim, do e fillojmë kështu. Kohëve të fundit analistët politik gjenden në sulme të vazhdueshme nga individ dhe përfaqësues të partive politike. Si mendoni ju, pse ndodh pikërisht kjo? Kjo më së lehti kësaj përgjigje, sikur të isha i njëanshëm, do të thoja se është faji politikanëve, mirë, por nuk është ashtu. Duhet gjërat të shihen në tërësinë e tyre. Ne jemi në një shoqëri ku nuk ekziston ndonjë kulturë, ndonjë traditë e mendimit kritik. Jemi në shoqëri ku ekzistojnë parti miq, domethënë në baza miqësore janë formuar partitë tona. Jemi një shoqëri ku ne jetojmë një neo-leninizëm të ri, i cili nga i vjeti dallon nëpërmjet asaj se dikur të thonin mbyll e gojën, ata tani të thonë forca të duhesh, po vetëm nëse na lavdron në neve. Nga ana tjetër ka edhe një problem që ka të bëjë edhe me analistët, do thoja, me njerëzit që mirren me mendimin kritik. Është e dukshme ajo se ne shpesh herë i personalizojmë gjërat. Edhe këtu mendoj partijakët na kuptuan mirë se ne edhe neve na prini natje, jo ndonjë koncept, jo ndonjë, tani unë nuk flas për gjithë. Nga ky kanë vështim nëse i shihni gjërat, ne i lazruam politikanët tanë. I lazruam me atë se o i duam shumë, o nuk i duam fare. Do me thonë, objektiviteti mbetet diku i zhdukur mes dy këtyre skajshmërive. Mirë, po si do që të jetë, unë mendoj se ka diçka e bën edhe më të vështirë mendimin kritik këtu të ne në Maqedoni. Thjesht ne kemi politikanë që mendojnë se atë ditë kur bën kryetar partie, është njësoj si t'i biesh qitelis me dy tela, ti din edhe ç'është opinionist, din ç'është edhe shkrimtar, edhe ekonomist, edhe njeri i baletit, edhe fakultet si bëhet, edhe universitet si bëhet. Edhe kështu që i ngatruam pozitën. Nga ana tjetër ju i keni edhe një pjesë të opinionistëve që mendojnë se nëse i kanë botuar 2-3 kolumna, edhe ata mund tani të ndërtojnë politikë tërbalkanike, mund t'ju shesen mend gjithë politikanëve. Duhet të them, te ne nuk janë përcaktuar profesionet, nuk është kuptuar ç'është ajo të jesh lider partijak, se ti kur je lider partijak, ti ke një amblem që të bën të vlefshëm, e ke votën e popullit. Të jesh opinionist, duhet të kesh një kapital që të ka sjell deri aty, që të lejon të marrësh drejtën të japësh mendimin publik. Domethënë, të flasësh në interes të asaj që quhet interes publik. Dhe si i tillë ti duhet të mbështetesh në diçka, jo në atë që vetëm i ke mësuar 36 shkronjat e shkrim leximit. Dhe në këtë kontekst keni domethënë dy skajshmëri që janë shumë të egra. I keni kryetarët partijak që mendojnë se gjitha i din, edhe ndonjë shpesh herë tallem edhe them prit një ndonjë ditë kur Ali Ahmeti do të na tregojë edhe romanet si ti shuhem, edhe poezitë, sepse ai mendon se tani si kryetari i partisë në qeveri, si kryetari i partisë që ka shumicën politike të vullnetit politik shqiptar, ai mendon se tashti duhet të bëhet edhe drejtues që do i përcaktojë kush do jenë profesor, kush do jenë rektor nëpër universitete, cilët do jenë shkrimtar të mirë, cilët të gjithë. Thjesht ne jetojmë një neokomunizëm të llojit tjetër. Ju nëse e vëreni këtu te ne ka vetëm dy skajshmëri. O je me mu, miki imi, prandaj thash ndërtojmë edhe parti në baza miqësore, o je armik, nuk mund t'jesh qëndrosh diku në mes, nuk mund t'i t'jesh ndonjë njeri që vlen ta zam si shkrimtar, si opinionist, edhe si i tillë unë të respektoj edhe kur nuk pajtohem me ty. Edhe në këtë nga ky kanë vështrim, nëse i vlerësoni gjërat do të shihni se bën gabime nga të dyja palët. Mirë, po mbi të gjitha gabimi përësor është ai se
bisundonte në bindja, po sa që ishte partijakët, se atë ditë, kur të zgjedh populli, ti bësh më i mençuri mes atij populli. Domethënë, ti mendon se edhe mençurinë kolektive e posedon ti, se s'ka ma, kërët duhet diskutojnë, po vetëm duhet ta ndëgjojnë atë babën që qëndron në krye të partive. Mirë po, në tërë këtë, do të thoya në këtë zhurmë, në këtë tollovi, ekziston një e mirë, ka gjithnjë më shumë opinionist shumë të mirë që mua më bëjnë qefin, për shembull, unë gjithmonë duhet jem konkret. Jo, çdo popull do të kishte dashur të ketë një opinionist si Seledin Saliu, si për shembull ky Zekolli, Arsim Zekolli, si Ramadan Ramadani, si Xhelali nga Tetova. Ajo është ajo që e mban boshtin kurrizor të një shoqërie. Mendimi kritik, jo politikanët. Unë shpeshe kam përsëritur. Në botë ka shumë popull që janë zhdukur. Nuk janë zhdukur pse s'kanë pas politikan të mirë as ushtarak, po janë zhdukur në momentin kur s'ka pas mendim kritik, ku e kanë harruar vlerat kulturore, ku i kanë harruar normat njerëzore, ku i kanë harruar shumë çka që ka të bëjë me vlerat njerëzore, jo vlerat politike. Vlerat politike janë vetëm një element i atyre që quhen vlera të kompletuar atë një shoqërie. Ju në një shoqëri ku keni vetëm mendimin e cili do të qofte elite, ajo shndrohet në kënet, edhe aty madje janë si krekëllime së bretkocave dhe i vjen era keqje. A në shoqërinë shqiptare ka filluar ma gjana të qelve. Çfarë mendoni? A ka tendenca të politizimit të krijuesve të opinionit publik këtu në Maqedoni? Shini, kur flasim për shoqërinë shqiptare në Maqedoni, ta zam veç kësaj tërësisë që e përbëjnë gjithë etnitë në këtë shtet, duhet të jemi shumë objektiv edhe të dim një gjallë. Që ne si shqiptarë të Maqedonisë nuk patëm kur mundësi që në mënyrë të natyrshme të ndërtojmë elitat tona, përfshi edhe elitat politike, elitat kulturore. Edhe normalisht ashtu në këto rrethana të acaruara, ku lufta për ekzistencë shumë e madhe. Ju duhet të jeni objektiv kur i gjykoni shqiptarët e oborrit, shqiptarët e partive. Ju kur duhet të mbijetoni me 300 euro në muaj, shumë e vështirë të mbani të ruani qëndrimin tuaj, të mos korruptoheni. Andaj unë e them në Maqedoni edhe te shoqëria shqiptare nuk është problemi pse janë të korruptuar politikanët, po gjithë jemi në një farë mënyre të korruptuar. Gjithë. Atë si e thonë, alla ka të ndarë që shitemi diku për shkak të interesit, se gjithë kemi familje dhe duhet jetojmë. Andaj unë, kur nuk duhet kemi ashpër ndaj atyre që eventualisht për t'ja bërë qefin do një lideri partijak se këndon mirë me qiftelin, bëjnë edhe, thonë edhe gjanat të cilat nuk i mendojnë. Unë asnjëherë nuk nisem nga parimi se them diçka që nuk e din të tjerët. Gjitha gjërat dihen. Mirë po është çështja sa thuhen. Ne gjithë e dim që blihen vota, ne gjithë e dim se për një vend pune paguhen me 1000 euro, ne gjithë këtë e dim, po është problemi sa ato thuhen. Pastaj, ne gjithë jemi bë nga pak edhe pjesëtar të imponimit të heshtjes. Unë do t'ju tregoj nëpërmjet shembullit tim, si kur nuk mirrem me tjerët se se di që veprojnë, si veprojnë ata. Në këtë zyre shpesh vijnë njerëz të cilët hapur duan të flasin, të tregojnë se si, për shembull, fëmiu të tij është marrë indeksi gjatë zgjedhjeve vendore, edhe me kusht që nëse voton për një parti do merr notë kaluese, nëse jo do e pësoj. Edhe unë e pranoj publikisht, atyre u them, mos flitni publikisht. Pse? Sepse unë nuk di si t'i mbroj ato njerëz. Sepse në këtë shoqëri ata janë të pambrojtur. Do me thënë, mendimi i lirë, mendimi kritik është i pambrojtur. Edhe ju them mos flitni. Ju them mos flitni nga që unë s'u ofroj aty në kur një farë mbrojtje, se e di që nesër ato do të përballen edhe me dënim më të lartë se ky. Shpesh në këtë zyre vijnë njerëz që tregojnë se duke menduar se unë kam ndonjë forcë politike, që më kërkojnë 3000 euro për ta punësuar fëmin aty apo këtu.
Edhe mua më vjen shumë rëndë kur duhet t'ju them, shqo, mirë, këtë do e thuesh, unë ta mundsoj ta thuesh, mirë po, kush do të mbroj nga ata rrugaq, nga ato bandit partijak, kush do të mbroj, unë s'mund të mbroj. Duhet të them, në vetë këtë unë bëjmë pjesë e kësaj loje që e dëshirojnë liderët partijak, që ti do me thënë ta mbyllish të vërtetën. Pse kjo ndodhë? Sepse në këtë shoqëri nuk është problemi sa janë të korruptuar politikanët apo njerëzit që kanë ndonjë forcë institucionale. Është e rrezikshme ajo se sistemi ndërtohet si i tillë, se sistemi këtë nxit. Sepse në një Gjermani pse i njëjti shqiptar del qytetar i mirë, sepse sistemi nuk e nxit korrupsionin, këtu te ne e nxit, se këtu te ne ju keni njerëz që rrinë shtëpi marrin rrogë, që e dim të gjithë. Askujt si pengon. Në çdo mahall tonë ne e dim njeriun i cilit nëse ja jep 2000 euro t'i kryen gjitha punët. Ne gjithë heshtim. Pse heshtim? Se sistemi këtë stimulon. Nuk është puna këtu te njeriu në vetvete më shumë është i keq se i mirë. Po sistemet janë ata që të njeriu e nxjerrin të mirën dhe e heshtin të keqen. E këtu te ne ndodhe kundërta. Këtu te ne stimulohet e keqja. Kush shpesh herë mua dhe politikanët më thonë po kuj ke argumentet që për shembull kur flet kështu se jemi tenderokratë. Po unë ju them ju i keni argumentet para hundës. Shihni ato husat e musat tuaj, si ndërtuan shtëpit nga 1 milion euro që kushtojnë, me rrogën 1000 euro në muaj. Shihni ju, mandej ne jetojmë në mjediset vogla ku njihemi të gjithë. Unë në vetë banimin e tim e di kush është më i forti. Ai që e ka çdo moment i lajmërohet atje kryetarit partisë edhe i kryen punën për një herë. Edhe do me thënë, këtu te ne sistemi e stimulon korrupsionin, sistemi e stimulon atë muskujt që ka më të fortë, sistemi e bën më të vlefshëm atë që sa shumë i Allkovin është më i afërt. Dhe andaj këtë Ali Ahmeti e ka para hundëve, dhe ajo që se sheh. Po ai është futur në atë sistem edhe do mbetet në atë sistem. Edhe këtu është thjesht e shqip. Sistemi të stimulon që të mos jesh i drejtë, se ne ndërtuam sistem të tillë. Zoti Kim, është një fenomen mjaft interesant këtu paraqitet. Sa më shumë i kritikoni, aq më shumë rejtingu i tyre i uritet. Ajo ashtu shprehim ajo lehtësie pa përballueshme me të cilat ata i fituan zgjedhjet, qofshin ato lokale, parlamentare. Pse ndodh kështu? Shini, unë këto ditë në tallje thash në vend që kryetari i BDI-s del edhe të na falenderojë neve që e kritikojmë, sepse parë sipas numrave, dhe që sa më shumë e kritikoni BDI-n, asaj më shumë i rritet populariteti, rejtingu. Ai në vend që të na falenderojë edhe të vazhdoni me kritikat, ai ka një mlef ndaj opinionistëve. Tash i shtohet pyetja pse ky mlef, kur që ai dam nuk ka. Kur që unë e shoh edhe e pranoj publikisht që mua s'më ndëgjon populli. Përkundazi, sa më shumë unë e kritikoj BDI-n, ata më shumë nxiten që t'ja japin vota. Tash i shtohet pyetja nga mlefi. Mlefi vjen nga kjo, se ata e din si fitojnë zgjedhjet. Në mos tjetër, ato e pan që është rrit çmimi i votës. Nuk është marrë 2000 dinar, po është 50 euro. Do me thënë, mos tjetër, ne u ashtrejtuam votën edhe nuk na e falin këtë. E dyta, mos mendoni se ne që mirremi them me këtë mendimin e lirë, mendimin kritik, që themi diçka që nuk e din kryesuesit e partisë. Ata e din më mirë se ne këtë që folim. Ajo që u dhem aty në është pse dikush e thot këtë publikisht. Ata duen të heshtin. Mos mendoni ju se kryetari i PDSH-s nuk e din se PDSH është si kompanie e tij private. Mos mendoni ju se kryesuesit e BDI-s nuk e din se partia e tyre ka për qëllim që disa ministrat jenë për një jetë ministër. Tani shtohet çfarë ata janë të interesuar. Janë të interesuar që atë pjesën e popullit të vetë gjithmonë ta mbajnë në kontroll. Dhe atë i adolën, unë e pranoj që i adolën, nuk ka asnjë efekt kritika jonë. Në Maqedoni, mendimi i lirë ende nuk ka asnjë efekt. Dhe këtu është mas lehti t'i fajosish për këtë politikanët, por nuk është ashtu. Ne duhet ta shohim edhe arën ku e huzim këtë farë. Edhe çfarë do të vërejmë që në atë arë nuk mbin kjo, pse nuk mbin? Ka të bëjë me vetdijen politike, ka të bëjë me shkallën arsimore në Maqedoni, ka të bëjë mandej me statusin social, shqiptarët kryesisht janë të papunë,
të varfur, edhe ti me një që ja punëson në familje, 20 veti i ban peng të këti që duhet votojnë shkaku që ky mos ta humbe vendin e punës. Dhe kështu që 120.000 vota në Maqedoni, një parti e pasun, si që është BDI-a, i merë kur të ketë qevë, dhe unë e them publikisht, do t'jetë shumë vështirë që këto dy parti, VMRO-n dhe BDI-n, kush do t'qofti mund me vota? Pse? Sepse ti 5.000 vetë ti kesh të punësuar, që i ke punësuar ti. Nga 5 vetë le t'jenë familje, që 25.000 vetë. 25.000 vetë do me thani i ke të garantuar. 30.000 vetë i ke që të dua, nësë në them që BDI-a i ka blerë gjitha ato votues, sepse ti paguesh nga 10 euro, ato janë shumë shterë. Mirë po, 30.000 i ke ba pengjet atyre që i ke punësuar, 30.000 i ke ba pengjet premtimeve që dhe i punësosh, 30.000 i blenë, 30.000 të duen, që 120.000. Ne në Maqedoninë e shqiptarët jemi sa një lagje. Pastaj, kur t'ja shtojsh këtu edhe vetdijen politike që ju thash, se ju dilni me një qiteli, u kundoni trikang. Për që ju mirëni kështu edhe bënja një analizë. Çfarë premtojnë kryesuesit partijak? Çfarë premtojnë? 8 vite, apo 9 sa u banë në qeveri është BDI-a, e thot vetëm një refren. Ne jemi parti serioze, do më thanë mirën me gjënat më dha, do më thanë gjithë që i kritikojnë janë një serios. Dhe janë njërës pa përgjithshëm. Dikur thoshin ne jemi parti e re, tash i thonë ne jemi parti serioze, që mos na çonit mirëmi me gjana jo serioze, për ata është jo serioze, ti thuesh se që ky popull është në hall të madh, është në hall të madh edhe me disa përfaqësues të BDI-s, sepse ata e shkelin edhe më shumë se që kur do të qoftë më parë që e kanë shkelur. Kur e thue këtë, a i thëtë, kjo nuk na intereson, ne mirëmi me çështje të mëdha, ne mirëmi me antarësimin e Maqedonisë në NATO, ne do të shkojmë në Amerikë, që të shojmë se çfarë. Edhe si mundet një parti që pretendon se është pro-amerikane, lejon mbyllja i mediash, lejon që të ndodhë Radusha, ku vra Harun Aliu, mos ketë komision që del me një zgjarim se çfarë ka ndodhur, të ndodhë monstra. Edhe gjithë këtë na e shesin njerëzit që bëhen pro-amerikan. Si mundet një lider që thot që ka ide pro-amerikane të del edhe të thot që shini, partia ime do i djeg gjithë ata që mendojnë ndryshe. Kjo është ajo që themun mendësia leniniste, po që gjithmonë i adaptohet kohës. Ajo deri dje ka pas kishë të vetën të vërtetave Moskën edhe Xhaxhin Enver, sot e ka lexuar se është Washingtoni. Edhe ajo vetëm adaptohet. Tashti atë që ka thënë dikur që rroft partia, sot rroft Amerika. Mendësia dhe veprimi është i njëjtë, vetëm uniforma ndrohet. A në një shoqëri që pretendon të arrijë nivel të duhur, ajo nuk duhet të ndryshoj uniformat, po duhet të ndryshoj ushtarët, sepse uniformat lëndrohen. E ne shqiptarët vetëm i kemi ndryshuar uniformat, se sa i përket ushtarëve, ata janë ata të njëjtit që deri dje na thoshin se Xhaxhi Enver do të na çojë drejt parajsës socialiste. Sot ata vetëm e kanë ndruar pllakën e thonë, ne shkojmë drejt parajsës në Bruksel, në NATO, duke e gënjur popullin njësoj si dje, sepse ju mund bëhet një antar i NATO-s, edhe i bëhet që nesër, po përmendoret e gruas që mbeten, 500 milion euro të harxhuara kanë shkuar. Edhe asgjë s'ju rregullon brenda. Ju duhet bëni diçka tjetër, që Europë ta bëni Maqedoninë, e jo të krijoni iluzion të popullit jonë se nëse shkojmë në Europë, çdo gjë këtu, aq mirë do rregullohet, ne do duhemi mes vete, qeveri do të kemi të pa korruptuar. Nëse na mbeten këto qeveritar, ne mund të shkojmë përtej Brykselit, po do të kemi këta që jemi. Shpesher kim analistët politikë, ashtu të them nga kundërshtarët do të sulmohen, për shkak se do të thonë, për shkak se nuk kanë arritur të shfrytëzojnë beneficionet nga pushteti, edhe pse kanë patër mundësi. Çfarë ju thoni për këta? Unë nuk e di për tjerët, po për veten e them këtë. Mu më ka dalë haku të gjitha partitë politike.
unë nuk kam pa asnjë të keq nga partitë politike. Këtë duhet ta them shkaku im, shkaku se ka Zot. Përkundazi, ato mua më kanë ofruar që nëse don kyçe në politikë, urno kyçe, nëse don funksion, urno e kje. Tashti unë nuk jam evlia. Unë e kam thënë publikisht, do e përsëris. Njeriu jeton konkretisht. Jeton prej të ardhurave që i ka. Unë jam munduar tërë jetën që mos bëhem gjithaqë i varur nga partitë politike. Duke e ditur se vetëm ashtu mund të ruaj pavarësinë time, mund të mbetem shkrimtar. Pretendimi im ka qenë dhe mbetet të mbetem shkrimtar. Dhe ju mund të mbeteni shkrimtar vetëm nëse ja dilni të rrini pak larg atyre qarqeve partijake. Dhe tani, normalisht se këtu keni atë variantën që është pak ofenduese, që na, me të vërtetë, e përbuzin edhe inteligjencën tonë, kur mendojnë se çdo gjë ne bëjmë pse ndonjëri na ka thënë, pse mu më është lajmëruar ndonjëri. A dini pse ndodh ajo? Pse vetë janë të atill. Unë do të mundohem t'ju a dëshmoj këtë se janë të atill. Mu më kujtohet kryetari i BDI-s kur ishte me Branko Crvenkovsin. Për atë nuk kishte burr më të mirë se Crvenkovski. Sot për të nuk ka burr më të mirë se Gruevski. Do me thanë, ku është këtu qëndrimi? A unë mund t'ju them çdo njeri që din shkrim e lexim, le ti merr shkrimet dhe le ti lexoj, kam thënë që dallimi mes Branko Crvenkovskit dhe Gruevskit është vetëm kjo oski në fund të mbiemrit të tyre. Dhe se nuk bëhet fjalë, a është vazal më mirë t'jesh i Crvenkovskit apo i Gruevskit, po është mjeshtria si të bësh bashkësundues si Maqedonisë. Dhe duke mos mundër këtë, çfarë bëjnë për shembull kryesuesit sot të BDI-s? Ato që janë bësh shërbëtor të Gruevskit, duke mos e kuptuar se ka njeri që mund veproj edhe ndryshe, që mund veproj edhe në kokë vete, apo mund veproj duke u këshilluar në tjera vende, ajo te Brankoja, ato me njëherë më lehtë kanë të shpallin që ti je brankovist. Edhe mileti ynë e ka kuptuar instinktivisht një gjë, se në Maqedoni ende s'mund funksionoj asnjë shqiptar siç duhet nëse nuk ka një patron maqedonas. Gjatë të cilën e ushqen edhe partitë tona, e ushqen BDI-ja. Pse e ushqen? Se ajo thot që çdo shqiptar këtu është shërbëtor i ndonjë Maqedoni. Pse e thot atë? Pse vetë janë shërbëtor të një Maqedoni. Edhe aty nëse u kap radakja se mund të ketë një shqiptar që nuk është shërbëtor i tyre, po është shërbëtor i tjetër kuj. Dhe duke mos e ka për këtë, ata gjithmonë çfarë bëjnë tashti? Bëjnë atë që e bënte edhe komunizmi, që shqiptari, nëse nuk është me Gruevskin, është me Brankon. A s'mund t'jetë jashtë këtyne dy rreshtave. Edhe andaj tashti kjo kritik, nëse e vini re, sa herë që ju kritikoni BDI, ta dhamë aktuale në qeveri, ata thonë, po këtë ata e bëjnë që të vijen në qeveri Gruevski, mua Crvenkovski. Mua nuk më intereson të vinë në qeveri, as se a do të vi Brankoja, as do të vi Gruevski. Mua më intereson diçka tjetër. Kur do të vinë në qeveri, që të qeverisin shqiptarët? Dhe duke e ditur se në këtë konstelacion politik, ajo është e pamundur me këto formule, ai kam thënë dhe do e përsërit. Shqiptarët njëherë duhet ta bëjnë parlamentin e tyre shqiptar. Edhe thonë, kaq jemi, këtu jemi. Nëse doni shtetë përbashkën, e janë të merremi vesh edhe njëherë për gjithmonë. Këtë nuk e duan partitë tona. Unë nuk kam ndonjë argument letër që e kanë në shutkuet, po e shoveprimin e tyre, ja pse nuk e duan. Pasi ta bësh këtë, nuk ke më tregtime tendere. Atëherë ma do dihet si funksionojnë gjanat e do të shkojnë. Atyre ju duhet kjo paqartësi e sistemit, do thoja. Kjo ndërtimi një sistemi ku nuk dihet a e drejtojnë këtë shoqëri institucionet e shtetit apo nën toka politike. Pse u konvenon? Se këtu pas çdo ligji bëhet tregti. Do ta votoj ligjin, po ti nëse mi punson 4 veta, apo do ta votoj ligjin nëse ky tender kalon te grupi im. Apo ti ke bën 20 përmendore. Unë tash ti vjedh kushtoj 4, këto 4 do t'i bësh. Kështu që politika në Maqedoni, sa u përket kësaj pjesë shqiptaro-maqedonase, i ka marrë për masë të asaj tregtisë në bit pazar.
që unë do të bëj këtë, por nëse ma jep ti edhe këtë test, që edhe unë këtu të shes speca. Edhe nëse është kjo politikë pro-amerikane, edhe politikë pro-evropiane, unë atër jam nobelist. Zotikim, për gjithë këto anomalitë në shoqërinë shqiptare, por edhe në Maqedoni kritikohet pushteti, por a mund të amnistohet edhe opozita? Kemi të njëjtën retorik gati 8 vjet, e njëjta retorik me të cilët humbën zgjedhjet e fundit. Asgjë 3 nuk ka te opozita. A mund të amnistohet edhe opozita? Shini, nga kjo që në ndodhë s'mund të shpallet i pa fajshëm askush, përfshi edhe neve që japim shumë mendime publike edhe ne jemi fajtor. Nuk është fajt e bima nëse nuk rritet, po është fajt e ara. Andaj ne duhet të shojmë se shini politikanët që i kemi sot, nuk ne i soli neve dikush nga jashtë, ne i prodhuam, përfshi edhe Kim Mehmetit. Ne i prodhuam, këto partit opozitare që i kemi, ne i prodhuam. Edhe që është tani, mua më shbeziz vetvetja duke thënë që politikë shqiptarët e Maqedonisë nuk kanë parti, po kanë sekte. Që është BDI-ja? BDI-ja është një parti miqë, shokësh, që funksionojnë, USA ndihmon musën, ai e mban këtë edhe nuk dalin, sepse ato vjen nga një mendësi që në podrume është funksionuar treshe, edhe ata vetëm atë mendësi e njohin, edhe çdo njeri që u afrohet, ato e analizojnë nga 2 pikpamje, shpiuni kuj është dhe cili është qëllimi i tij. Se ashtu kanë funksionuar, ashtu ishin kohën ato, nuk i gjykoj, nuk i akuzoj shkaku i kësaj. Mirë po sot nuk funksionohet ashtu. Sot ju duhet, çdo njerëz që e shihni se ka ndonjë vlerë, duhet t'ja jepni mundësinë që të vlerësohet edhe të shihet se cili është. Ajo ju 8 vite çfarë bëni, vetëm i ndroni ministrin e bujqësisë, e bëni ministër të mbrojtjes. Nga ministri i mbrojtjes, ministër për eurointegrime. Nga ministri i eurointegrimeve, ministri i ekonomisë. Çfarë logjik vlen këtu? Domethënë vlen vetëm logjika e mikut. Ky është ai që nuk na spionon, ky është ai i miri, ky është ai që shoqërinë tonë e ruan. Edhe duhet të them tashti në gjithë këtë ju s'keni opozit, për cilën opozit flitni? Gjithë janë të kapur nga ky sistem. Ju të shqiptarët s'keni opozit, prandaj BDI-s shumë i konvenon të mbetet PDSH-ja. Edhe zdia keni qenë aq mua bile më përshruin se ndoshta jam pak nga partia Rufi Osmanit. S'jam unë fare nga partia Rufi Osmanit. Me po unë duhet të them diçka që kam vërejt. Për shembull, kryetari i PDSH-s edhe kryetari i BDI-s në asgjë nuk pajtohen. Mirë po pajtohen në një pikë që mos lejojnë paraqitjen e asnjë alternative të tretë. Që ta ngulfatin me njëherë. Edhe aty nëse vëreni kritika është e njëjtë. Këta janë të brankos. Ju nuk i njihni, ata janë spion. Pse? Nuk duan, se kështu e ushqen njëri tjetrin. Ju nëse keni vure edhe një element tjetër, BDI-ja shumë lehtë, bile kënaqet kur e kritikon për çfarë do qoftë PDSH, se më njëherë, nuk e ka vështirë tregoj, po ju na fajosni neve për monstrën, po ju ndodhi brodeci. Edhe shqiptarët u kallet ajo drita son hesh se këto janë pak më të mirë. Domethënë, opozita shqiptare dhe pozita shqiptare bile ato edhe nuk e fshehin, se bëjnë garë cila është ma pak e keqe, jo cila është e mirë. Se ata kur nuk dalin edhe të thonë që jo, ne nuk merremi me të keqen e asaj partije, ne u afrojmë këtë të mirë, po ju sahet që ju thoni, zotri, ju ndodhi monstra, ju ndodhi Shkupi 2014. Këtë projekte ka BDI-ja më të dukshëm e më të realizuar. Cila është përgjigja atyre? Po atë projekte ka nënshkruar PDSH-ja. Po mirë, le tjetë ashtu. Po ne pse u zgjodhëm juve që ta ndaloni atë? Ne u themi atyre, po pse nuk u antarësua mende në BE apo në NATO? Ato thonë, po ato 8 muaj sa ishte PDSH-ja u bën pengesë. Ne mazde ju themi tjetër, që ju sikur të donit
projekti Shkupi 2014 do të stopohej atë me një ditën që erdhët. Ju se këtë donit, kjo qeveri do e ndryshonte emrin. Kush nuk beson, ja, unë kam formulë se si atë. Mjaftonte BDI-a ti thot Gruevski që ne dalim nga qeveria dhe nga parlamenti, nëse nuk e stopon projektin 2014 do të stoponte. Mjaftonte BDI-a ti thot Gruevski që ne dalim nga qeveria dhe parlamenti nëse vazhdon kështu me për mediat, edhe ai do e stoponte atë aksion. Mjafton BDI-a dhe sot e kësaj dite ti thot Gruevskit që ne, nëse ju nuk e ndryshoni emrin, nëse nuk ndërmirni atë që duhet që të bëhemi antar të NATO-s, ne do e braktisim këtë qeveri dhe këtë parlament dhe ju e lam vetë, ai do të ndërmerr diçka. Po këtë nuk e thot. Tash i shtot pyetja logjike, jo që këtë ata nuk e dinë se kështu funksionohet. Pse ndodh ndryshe? Shini, nuk ka pozitë më të keqe se kur je ulur në prehër të dikujt. Shkurt e shqip. Zokim, po opozita maqedonase çka mendoni? LSDM-ja, a ka lënë anë atë logjikën, ja, baballarët dhe gjyshit tanë e krijuan Maqedoninë dhe kjo është e mjaftueshme në që ne gjithmonë t'i fitojmë zgjedhjen. Gati 8 vitet e fundit ato përjetojnë disfat pas disfate. Kur pritej që më në fund në këto zgjedhje lokale të afroheshin pak me vëmëron, ndodhi edhe një, ashtu të them, fiasko e vërtet. Thash, gjithnjë e më vështirë do t'jetë me vota këto dy partit i mund, kush do qoftë. Shmëria mund t'i fitojnë. Ka një gjë. Në këtë botë ka pas njerëz që kur nuk i kanë humbë zgjedhjet me votë. Miloševići kur nuk ka humbë zgjedhje, pse ka qenë i pa votuar. Edhe shumë e shumë të tjerë. Mirë po ka diçka që quhet harxhohet materiali, e han nga brenda. Edhe këta njerëz unë shpesh them Bilena Hajgare me kolegët kur bisedojmë them kur gjë ma nuk i damton këto kritika jonë. Do tash i duhet t'i lini, të vazhdojnë kështu edhe do nga brenda do t'i haj vetvetja. Shini, çdo gjë që është e pist ngjall krimba në vetvete edhe fillon ta brejnë ato krimbat e vet, s'mundesh ma nga jashtë. Edhe kjo ndodh, sa i përket opozitës maqedonase, mendoj se ajo asgjë ekziston në këtë rrethana. Pse? Ajo e humbi mundësinë kur duhesh të bëj diçka. Ajo duhesh të bëj diçka gjatë mbylljes së Anishit Azam, nëse donte të tregohet si opozit. Mirë po ajo pse nësën e bënte atë? Ne nuk duhet të harrojmë se shumë çka nga ajo që ndodh sot është vazhdimësia asaj që imponoheshin qeveritë e Branko Crvenkovskit. Nuk duhet të harrojmë se në Anish hyn bagabond në studio t'i ndalin lajmet, ato i çoi LSDM-ja atëhershme. Do me thënë, për kam mendësia nuk dallojnë shumë. Këtë populli e lexoi. Këtë edhe më së miri pastaj e kuptoi edhe Gruevski. Duhet t'i pranohet kjo. Ai e kuptoi se ky popull edhe nuk është aq i interesuar që të ketë ndonjë shoqëri demokratike. Ju nuk mundni disa gjëra të tilla t'ju bëni as shqiptarëve të Shqipërisë, as shqiptarëve të Kosovës, e lere ma slovenëve. S'mund të talleni ju me ta. S'mund ju të dilni në miting edhe t'ju tregoni pralla se si dikur ka qenë. S'mund ju 8 vjet popullit të flitni vetëm për përmendoren e Skënderbeut dhe për muzeun e alfabetit në manastir, i cili ka vetëm 10 fotografi. E mos përgjigjeni. S'mund ju, cili do popull, dilni edhe t'i flitni çka do qoftë pasi ju ka ndodhur mostra pa dhënë shpjegim. S'mund ju, një popull, dilni në miting edhe t'i thoni që ne jemi ata që bëjmë diçka, kur ati populli nuk i jepni përgjigje elementare, si funksionarët tu ndërtojnë në shtëpi 1 milion erë për 4 vite. Se si, s'mundeni ju një populli dilni edhe t'ja lavdroni kandidatin për kryetar komune, ju kur e dini se kush e ka propozuar dhe se në vërtet nuk e drejton ai komunën, po atje disa tjerë që i qëndrojnë mbrapa. Kjo mund, pra dhe thash, këtu nuk mund fajësia të hudhet, mës letë është thuesh, ne kemi politikan të këqi, po ne jemi të mirët. Sigur ne të ishim të mirët, kjo nuk do të nëndoste. Shini, një politikan është aq i guximshëm, sa të ndroj profesorin në universitet, të bëj. Kur e din se nga 200 profesorët aty gjithë janë heshtak dhe gjithë janë butak. Një
kryetar partie del edhe i shan lirë shumë opinionistët, e din se s'ka opinion. Sepse me e thanë ai këtë, në ndonjë vend ku ka opinion, jo publicistët, po të shohet një pjesë asaj elitës kulturore, e thëtë zotri, kush je ti të na i vlerësojsh opinionistët? Kush je ti? Kush të ka dhënë këtë drejtë? Pse din ti këndësh 4-5 këngë popullore, mendon se edhe ke dalë që puna, kush je ti? Këtë ja shtojmë këtë pyetje tjere, po ne kemi mbetë të mjerë, ne vetë duhet tash t'i ja shtojmë edhe këtë pyetje. Domethënë, edhe të kritikojmë, edhe t'ja shtojmë këtë pyetje. Edhe prandaj thash, nuk është këtu dështimi, as vetëm te opozita, as vetëm te pozita. Këtu kanë dështuar të gjithë segmentet, shoqëria është e tërë kur i ka të gjitha në vetë vete. Një gjë kur i mungon, ajo munges ndjehet, sikur të një njeriu, kur një gjymtyr nuk i punon, ajo ndjehet sa do ai të jetë i aftë. Edhe andaj unë shpesh e them, politikanët tanë janë të këtillë, se ne i bëm të këtillë, se ata na lexuan mirë, se ne nuk kërkojmë përgjegjësi, ndodh mos ne harrojmë. Edhe themi po mirë, del kryetari i BDI-së, ndërkombëtarët do të bëjnë vëzhgime. Po atë pse të votuam ty? Që na duhen neve ndërkombëtarët? Atë ti votojmë ndërkombëtarët. Edhe ata le të kujdesen për ne. Ata me gojnë e vetë ndonjëherë dëshmojnë, se s'janë të aftë për asgjë, sepse 1-2 thonë ndërkombëtarët, miqtë ta ndërkombëtarë. Atë vëlla, pse ju votojmë ne juve? Atë pse s'na tregoni cili ndërkombëtar është ai, do i paguajmë ata, le të kujdesen për ne. Pse ju paguajmë juve? Pse gjitha këto harxhime? Shihni me asnjë audi atyre nuk është më i lirë se 50.000 euro. Do kemi në gjithë këtë katraur politike një veprim, një gest i një deputeti solli simpatinë të gjithë njerëzve, pa marrë parasysh përkatësinë e tyre etnike. Rasti i dorëheqjes së deputetit Izet Zeqiri solli një moment të ri në politikën këtu në Maqedoni. Veprim të cilën nuk patën guxim ta bëjnë politikanët maqedonas, por edhe shqiptar më herët. Si e vlerësoni ju këtë gjest? Rasti i Izet Zeqirit dëshmon diçka që ma dhe gjanat normale të ne duken abnormale. Do t'ishte shumë normale, në një shoqëri normale, që njerëzit të ndjenë përgjegjës për atë që e bënë. Edhe rasti i Izet Zeqirit ndoshta edhe më së miri e shpjegon mentalitetin tonë. Të merremi vesh. Në Tetova, e them publikisht, kishte 3 kandidatët më të fortë që i ka pas cila do komunë. Mos them, cilën do që ta zgjedhësh nga këta, është okej për mu, sa i njoh unë. Unë e njoh shumë mirë zonin kryetare që e keni. Unë mund mos pajtohen me temë për 100 gjana politike, po s'mund t'i them unë që s'është e mençur. Unë e njoh edhe Izet Zeqirin, kam pas rast të ulem. Mirë po, çfarë pashur në votimin atje? Për mu do t'ishte shumë normale që këto 3 të shkojshin gjithmonë baras me vota. Këtu i vetmi që u distancua me më pak vota është Izet Zeqiri. A do të them në kontekstin moral, me atë që ka bërë, se unë e mati me atë që ka bërë, ai tregoi moralin më të lartë, moralin e munguar politik. Mirë po, ai mori më pak vota. Që shtot pyetja, ne a duam të moralshëm, ne a duam të përgjegjshëm. Andaj gjithmonë e përsëris një thënie. Ne kur votojmë, nuk tregojmë vetëm kush është i zgjedhuri, po tregojmë cila është vetdia atyre që zgjedhin. Dhe për mu Tetova tregoi se cilën vetdia e ka kur është në pyetje zgjedhje. Se Izet Zeqiri edhe me vepra tjera paraprakisht dëshmoj se është një politikan i moralit të lartë, barsa i përket veprimit atij, unë ku e di se çfarë njeriu është. Mirë po unë e mas në bazë veprimit. Po ndodhi që ai është më i papranueshëm për atë mjedis. Domethënë ai nuk shkoi në një rang me 2 kandidatë të tjerë. Nga ana tjetër, që se ne jemi shoqëri ku nuk dim vresën, flet kjo, na vjen kandidatja nga qeveria, të cilës duhet të shtojmë vetëm një pyetje të logjikshme. Cila është ajo që bëri kjo qeveri të mirë për Tetovën që ne tani të shpresojmë se jo, po ajo vjen edhe bile kushtimisht them, hapur na tregon që qeveria do të bëj kur të vi unë kryetare, jo derisa është i partisë tjetër. Pse ndodh kjo? Partitë politike lëret këtu te ne që popullin ma e kanë dalë, kanë shndruar në pronë të vetë. Po ato edhe vetmanimet i ndjejnë si pronë të veten. Edhe nëse e shihni në deklaratat e tyre, thonë ne do e kthejmë Tetovën. Po
Tetova s'është e juaj, nuk është e gjyshëve tuaj, nuk ka marrë dikush që ta ktheni. Ato thonë, ne do e kthejmë Gostivarin, se na u muar Gostivar. Ata kanë filluar ma ta ndjenë pronë të veten, tokën shqiptare ndjenë pronë të veten edhe zgudzon kur kush tu amer, dhe nëse u amer ti edhe me votë, ti bësh armik, që ndodhi në Gostivar. Në Gostivar për mu do t'ishte shumë me logjikshme që BDI-ja të del me një kandidat të ri. Po ajo del me të njëjtën, që dëshmoj se ne dua kthejmë, dua marrim Gostivarin. Pse? Se ai mendon se i është marrë diçka që i takon atij, jo që i takon qytetarëve. Dhe kjo mendësi shkon mirë të qytetarët, edhe unë edhe njerë do e përsëris. Unë e di që edhe me këtë kritikë vetëm i arris rejtingun BDI-s. Dhe unë se di pse s'na falenderojnë. Unë publikisht e them, e di që kritikat e mia nuk kanë bukë të ky millet, por nuk e bëja të për atë, unë e bëja të Shkopiki Mehmetit, edhe asë që më intereson, se ky millet edhe 100 vitet e arshme, dhe të votoj për cilën parti të doj, unë do e respektoj vullnetin e ati milleti, dhe nëse mendojnë ata se kështu është ma mirë për ata, kush ja mund të them që s'kan të drejtë? Shumica gjithmonë ka të drejtë, mirë po unë mendoj kështu. Dhe jemi ka fundi emisionit, desha edhe njerë të sqarojmë me opinionin lidhur me promovimin e librit në Prishtinë. Çka u tha? Pse reagoi arqipeshkëria e Kosovës? Çka në fakt tha Kim Mehmeti aty? Njëherë do ta nis pak më larg. Mos harroni, ne jetojmë në një kohë kur Zot, Perëndi, religion, mbi gjitha religionet është euroja. Edhe sa herë që ti futesh në teren ku diçka të tillë mund t'u aprishish, nuk ka mëshirë. Jo sot, po gjithmonë, pas mantive religioze janë fshehur interesa tjera, janë fshehur lojra tjera. Mos harroni se sot ju, edhe kur ju shohin të ulur me Albin Kurtin, gjithë mendojnë se ti je tash i bën gati diçka je. Domethënë, çdo gjë shihet nga prizma, ku i je shitur, sa i je shitur dhe pse ti je shitur si jam shitur unë. Unë isha i vetëdijshëm që kur bën promovim me mbrapa të qëndron vetëvendosja, cilët unë i kam miq, edhe cilët është parti, cilën unë momentalisht e përkraj vetëm për 2 arsye thjeshta, edhe pse ideologjikisht jemi të lartë, pse gjithë kërcëllojnë nga mençuria. Unë e kam një pari, mund politikisht mos pajtohem me ndonjërin, po nëse është i mençur, unë kur nuk do e shaj, atë që thash edhe për kryetarin aktuale të DTO-s. Unë mund mos pajtohem, po unë s'u them që s'është e mençur. Unë mund mos pajtohem edhe ato 2 kunatët janë më të mençura që i ka ajo parti. Edhe unë s'kam pse kjo më gëzon. Unë politikisht mund të them që ju derisa lejoni dikush që këndoj këngë me qeteli edhe me gjithat mençuri, mirë pa ishtë problemi atyre së shtijimi, edhe unë s'mund t'ju azgjith. Ta është të vazhdoj kjo që ndodhi. Edhe në Prishtinë, shkoni e të promovoni libër me vetëvendosjen, edhe logosi po të usim, është shumë diskutabile. Mandej në Prishtinë, ku ke njerëz të cilët mendojnë se është turp një intelektual klase për cilën do fe, është problem ju të thoni që do qoftë pozitive për cilën do fe, po sa që jo për islamin. Sepse në Prishtinë, në disa mjedise në Prishtinë, ta zamë, thoni diçka të mirë, për Miloševićin me njerë do t'ja përshujnë, do të thonë sheni, kjo është guxim intelektual, kjo është e drejtë e mendimit lirë. Mirë, po thoni diçka të mirë për islamin, ju keni bëm mëkatin që nuk ju falet kur se ju jeni turkoshak, ju jeni antiprendimor, mos të, ju mund t'jeni edhe terrorist potencial islamik. Pse kjo ndodhur nuk e di, ajo është problemi atyre, le ta zgjidhin. Mirë pa ajo që thash unë, ajo që duhet them gjithmonë, që e kam thënë gjithmonë, që e kam thënë 1000 herë në Tiranë, por nuk ka reagime të tilla, nuk ka se atje është pjesa më e edukuar, atje ignoranca nuk është në ato për masa, atje toleranca është më e madhe. E kam thënë këtë, që në periudhat e caktuara kohore, flas për periudhën e socializmit, kur vetëdia etnike të banorët e Shkupit dhe rrethinës ishte shumë e ulët, doli që përpos se feja islame hangri me qindra mijë shqiptarë që shkuën në Turqi, pjesa e mbetur doli që vetëdia islame, vetëdia religjioze islame, e kishte konservuar vetëdien etnike, duke i mundësuar të mbetet e dallueshme nga të tjerët,
nga slavët, edhe duke ruajtur gjuhën, ato nanat tona, ato shenjtore tona që nuk dilshin nga avlit dhe nuk dinin maqedonisht të flasin, duke i ruajtur të dy gjëra, për njerë doli në sipërfaqe edhe vetdia etnike. Edhe them, në këtë kontekst mund të thuhet se ndër të tjera, ndër elemente tjera që ndihmojnë në ruajtjen e identitetit, them edhe besimi islam luajti një rol shumë pozitiv. Edhe këtë, kur ju thuhet i njerëzve që s'din ku të kapen, aty në adini si thonë, me ju thonë ju që edhe qenjë është i bardha, të thonë jo, thonë qenjë është derë. E ti u thuë, për nuk është derë. Do me thënë njeriu nëse donë të zihet dikun, të kap dikun, që të bëj zhurmë për diçka që nuk ekziston, ai mund të nxjerrë nga konteksti çfarë të doj. Edhe shihni atë kush e nxorën nga konteksti. E nxorën një portal i cili i vjen era e keqe prej asaj përkrahjes që ja bën qeverisë. Është një portal që nuk i pengon për shembull, e mu më shpallin turkoshake ku ta diat, që Kosovë objektet kapitali ju shitën Turqisë. Do të thonë kjo nuk u pengon. Mirë po kimi që e tha këtë, kjo qenë ka fatkeqësia më e madhe që mund t'i ndodhe shqiptarisë. Edhe unë në një intervistë kam thënë, nëse është kjo, nëse Kim Mehmeti është, deklaratat e tij janë fatkeqësia më e madhe që mund t'i ndodhe shqiptarisë, atëherë unë do të kisha qenë shqiptari më i lumtur këtë dunja. Mirë po thash, sot kur din e iman, kur religion, mbi gjithë religionet që është euroja, çdo gjë bëhet në shërbim të euros. Edhe sulmet bëhen që të mbulohet ajo tjetër. Ju mos harroni 2 javë shtypi mbar shqiptar u muar me këtë deklaratë. 2 javë. Gjatë atyre 2 javëve, kryeministri kosovar shkonte në Bruxelles, vendoste për fatin e Kosovës. Dul që ajo nuk është aq e rëndësishme. Kjo është e rëndësishme. Ta heshtim ne këtë se ky mund na shkatërrojë shqiptarinë. Në Shqipëri u bën lesh tu qërtu. Mirë pa ajo s'është ndonjë problem i madh. Atë do e zgjidhim ne. Po këtë duhet ta hesim. Edhe kjo flet për ata, jo për mua. E them e do e them. Nuk bëj pjesë në garën se cili religion shqiptarëve u ka marrë shumë hije. Nuk bëj pjesë në garën se cili është shqiptar më i mirë. Për mua çdo shqiptar që e meriton respektin tim se e plotson një kusht të shqiptar. Tjera çfarë është nuk më interesojnë aq. E kam thënë edhe do e përsëris, që u kam thënë edhe shqiptarëve të mi këtu në Shkup, që neve që të shohën e Maqedonase, nuk ne urrejnë pse jemi musliman, por e urrejnë islamin pse është feja jonë. Edhe nëse është kështu, ti mbroje atë që ti mbron të gjitha. Ajo që neve në mbron të gjitha është shqiptaria. Ne nëse e mbrojmë vetveten si shqiptar, jemi mbrojtur edhe si musliman të mirë, edhe si qytetar të mirë, edhe si ekziston edhe kjo tendencë, edhe s'du ta fsheh. Ekziston tendenca që te ne, te një pjesë, do të thoja, që mendon lirshëm të pjesa islame, të imponohet një inferioritet që ne jemi pak, s'jemi aq prendimor. Unë nuk njehem më pak prendimor se cili do që e ka vu kryqin 1 metër në gjëks, unë jam prendimor me tapi, sepse unë s'kam zgjidhje tjetër, unë i takoj një popull evropian. Mirë po, unë gjithashtu i takoj për veten duhet ta theksoj atë, që unë nuk jam kalë, që e shoh vetëm lindjen dhe prendimin. Unë i shoh 4 anët e botës. Unë e shoh këtë që vetë Evropa e ka ndryshuar konceptin e saj ndarjes botës në oksidental dhe lindje, po e ndan tani botën në të mirën e të keqen. Edhe unë e di që të mirat e të këqija kësaj bote i vijnë nga 4 anët e saj, jo vetëm nga lindja. Se nëse do të ishte kështu, asnjë religion nuk është trill i prendimit, gjitha janë trille të lindjes. Asnjë religion shqiptarëve nuk u ka ardhur nga lindja, po kanë sjellë sunduesit e ndryshëm, sepse nëse do i ktheshim ne të parit religion, ne si gjithë tjerët kemi qenë pagan. Gjitha religionet tjera na i kanë sjellë këtu dikush, dhe unë atë që nuk dua në shqiptari të bëj garë vetëm shqiptaria, e jo garë dhe religioze. Ajo garë mbetet bindje jona, mbetet ndjenje jona, mirë po përkatësia etnike,
është ajo që i përcakton gjanat, ajo është vedia që i përcakton edhe gjitha tjerat. Dhe krejt në fund, Zoti Kim, duke lexuar do iniciativat të disa intelektualve këtu në Maqedoni, por edhe duke parë simpatin tuaj ndaj vetëvendosjes, por dhe RDK-s këtu, a keni ambicje politike? Qeni, unë ndaj RDK-s nuk kam pas simpati, po e kam thënë gjatë që do e përsëris edhe tani. Unë nuk mund të kritikoj parti për cilën nuk kam asnjë argument. RDK është parti që unë nuk e di si do të sillej ajo në qeveri. Ndoshta do të ishte më e keqe se këto dyja, por po këto dyja unë kam pedigre, ku mund të bëj një analizë dhe të them që sillen apo nuk sillen mirë. Për fat të mirë apo të keq timin, unë nuk mendoj për politikën aq sa që tjerët më të çojnë të mendoj. S'kam pse ta fshej, në këtë zyre vijnë shpesh edhe njerëzit edhe thonë, të bëjmë ndonjë parti, të bëjmë ndonjë lëvizje, dhe unë them mirë. Ne atë mund ta bëjmë vetëm nëse na jep ndonjë thes BDI-ja të na finansojë dhe ashtu do të vim punë në fund. Në këtë Maqedoni do të mund të bëj parti vetëm ai që do e ketë përkrahjen e BDI-s. Është parti e pasur, thjesht e shqip, siç është VMRO-ja, se këtë shtend ndodh diçka e çuditshme. Sa më shumë varfërohet populli dhe shteti, aq më pasura bëhen partitë në pushtet, që e dëshmoni të vërtet që e një historia. Nuk keni shtet aq të varfër sa që s'mund t'i bëj të pasur një grusht politikanësh. Dhe unë në këtë kontekst nuk e kam fshehur kur. Nëse unë do doja të aktivizohem politikisht, unë me vërtet do të kisha shkuar në ndonjë nga këto partitë që ekzistojnë. Nga që mendoj se shqiptarët nuk kanë mungesë partish, po ata nuk kanë parti dhe duhet ta bëjnë një parti nga fillimi. Pastaj unë nuk e fsheh, unë dua shqiptarët e Maqedonisë ta kenë një vetëvendosje të veten, që të ketë ideal pak më larg se një koltuk, pak më larg. Se ne gjithë duam të mirët e vetvetes pikë pari. Dhe unë nga që këtë nuk e shoh, këtë mund ta bëj një gjenerat e re, nuk mund ta bëj Kimi. Atë duhet ta bëj dikush tjetër. Andaj unë them që ajo neve na mungon ajo rinia studentore që sjell gjithmonë për parim. Atë rini për fat keq e ngulfatën se o ja japin gjashën shumë lehtë, o ja marrin indeksin para kohe, para se të votoj. Dhe kështu që ne mbetëm disi pa alternativ. Edhe andaj do e përsëris, ne shumë vështirë këta do të mund t'i ndrojmë me vota. Sepse pastaj edhe nëse e vëreni, janë organizuar disi edhe si pas asaj logjikës mafioze. Në çdo mahall ta kenë shefin e vet që i kontrollon gjërat, që e sheh ku lëviz Kimi, ku lëviz Hasani. Dhe është shumë vështirë. Mirë, po ato gabojnë vetëm në një gjë. Shini, e vërteta nuk mund sot të mbëlohet në kohën e internetit. Tani do t'ju zbuloj një. Mua, para një muaji më kanë ardhur disa të huaj me 15 dosje të kompletuara për atë që bëjnë disa politikanë tanë. Ne mund të mendojmë se dikush nuk i din gjërat, po i din. Edhe ato gjërat një ditë do dalin në sipërfaqe. Andaj mua ndonjëherë kur më thonë pse e ndaj kaq kritik ndaj disa kryesuesve të BDI-s. Them më dhimbsen se kanë një të kaluar që u lejonte të mbeten diçka me cilën ne do mburremi. Ata vetveti e rrënojnë atë dhe do të përfundojnë si herojnë mbi gomar, sepse unë kam pa shumë çka që u është mbledhur që dihet ato 1 milion që janë dhënë për që i ka dhënë Telekomi ku kanë shkuar, dihet çfarë është bler, dihet shumë çka, kush është pronari disa selive partijake. Gjitha dihet, këta vetëm vetë gënjehen që nuk dihet. Te ne nuk thuhen ato publikisht, a dini pse nuk thuhen? Se unë e di që ta themat publike duhet të nxjerr në një argument. Mua për shembull më ka ardhur para një jave një gazetar Maqedonas, i cili nga kadastra ka nxjerr atë fletën që cili është pronar të azami një objekti. Unë atë e di para 4 viteve. Ta është normalisht, dhe njene, edhe shikuesi juaj do të thotë pse këtë nuk e thue. Po këtë do e thuesh ati i cili të burgos e nuk e ndjen fare si problem. Pastaj populli pas 3 muajsh të harron se ky e krijon një situatë edhe më të keqe se kjo që ti. Shini, ne shkojmë
prej Sopotit në Brodec, prej Brodecit në Radush, prej Radushës në Monster. Edhe gjithmonë neve të keqen e mbulojmë me të keqen, e nuk e mbulojmë me të mirë. Mirë po se publikisht, të gjitha dihen, edhe ka organizata ndërkombëtare që s'du t'ju e përmendemin, që dosjet i kanë gatshme, ajo që nuk kanë ato të gatshme, s'kanë kujt ja japin, s'kanë cilit gjyqtarit ja ofrojnë, sepse ja jep ati që e lajmëron këtë ik prej aty. Mirë po, më së shumti në politike e pësojnë ata që mendojnë se çdo gjë fillon e përfundon me ata. Këtë e mendonin komunistët dhe përfunduan ashtu. Shini, ne për Titon mësonim se është hero, po sot gjithë e shpallin gomar. Ne për Enver Hoxhën i këndonim këngë popullore, po ku është sot Miloševići, ku është sot Fadil Hoxha, ku janë Sinan Hasanët. Andaj, në politikë, më së shumti e pësojnë, si në çdo gjë në jetë, edhe në artë, e pësojnë më shumë të ata që mendojnë se çdo gjë fillon dhe do të përfundojë me ata. Jo, asgjë nuk fillon e nuk përfundon me ne. Andaj është irrituese ndonjëherë ajo të deklaratat e kryesuesve të BDI-s. Ja, flitet shqip, ato mendojnë se ne kemi filluar të flasim shqip që nga dita kur u kthyn ato nga Zvicra. Jo, ne flitshim shqip edhe më parë, po çfarë tregonim? Ne flasim shqip edhe sot, po çfarë tregojmë? Kjo është, nuk mjafton flasi shqip që t'jesh shqiptar. Duhet të mendosh shqip. Ne kishim këtë problem, nuk na lejohet të mendonim shqip. Neve edhe sot nuk na lejohet, e them, edhe mund të dëshmoj, neve edhe sot nuk na lejohet të mendonim shqip. Pse? Se ne po fillon të mendonim shqip me njerë thonë, cilit Maqedonës i shërben. Pse? Se edhe sot mendimi shqip në Maqedoni lidhet me atë se sa është në shërbim të dëni qarku politik Maqedonët. Edhe sot, ne kur votojmë partinë tonë shqiptare të vijë në pushtet, vetëm ne forcojmë Gruevskin, se ai shkon atje. Te Gruevski ja jep legitimitetin, e mbulon, edhe ai ta bën mostrën se po këtu janë zëvendës ministri është shqiptar, ai del fotografohet si Dallxhi atje me atë këmishën e bardhë, edhe ti si shqiptar, s'ke drejt legjitime ta akuzosh kur gjë. Andaj unë shpesh kam thënë, pse shkoni protestoni përpara qeverisë së Maqedonisë? Çfarë na ka premtuar neve Gruevski? Pse nuk shkoni përpara selive politike shqiptare? A dini pse nuk shkojnë? Se Gruevski nuk e kanë frikë, se në mënyrë indirekte, thonë ne dim që edhe të këqijat edhe të mirat na vinë nga partitë shqiptare, andej me ato mosu qorto. Po qorto me Gruevskin, sa ai zgudzon të bëjë asgjë të keqe nëse nuk i lejojnë shqiptarët. Dhe ne në mënyrë indirekte u tregojmë partive tona se ju jeni ata që na bëni të keqe, ande ju kemi frikë. Nga Gruevski nuk e kemi frikë, edhe kimi, nëse e shini edhe analistët tanë çfarë bëjnë. Mirën vetëm me kritikat Gruevskit. Projekti 2014 i Gruevskit, projekti Shkupi 2014 është i Gruevskit dhe Ali Ahmetit, sepse në qeveria e tyre këtë realizoi. Po këtë nuk e thonë shqiptarët, kritikët shqiptarë. Ato i vërsulen Gruevskit, se e din që nëse i vërsulesh Ali Ahmetit, a i del në miting e thot të djekë për 5 sekonda. Dhe të kemi falenderojmë shumë për këta intervist. Ishte kënaqësi me të vërtet. Gjithmonë keni qenë në këtë televizionit tonë. Ju falenderoj shumë që më mundësoni të komunikoj unë. Tetova, nuk e them këtë për të bërë qef, Tetova është ajo, si do që tjetë është qendra e dy universiteteve, mua më vjen keq pse edhe si qendër e tillë mbetet e ngulfatur si gjithë shoqëria shqiptare. Faleminderit edhe një. Pra të shikues të nderuar, ndoqet edhe një edicion të emisionit Në Fokus, ku mysafir patëm analistin e njohur politik dhe publicistin Kim Mehmeti. Deri emisionin e ardhshëm, mirupafshim.